Nuk lejohet kurbani për Allahun në ato vende kur bëhet flime për të tjerë veç Allahut. Allah i madhëruar thot, ti në xhami kur mos fal namaz, ndërsa xhamia e themeluar në takua për të ruajtur nga dënimi Allahut që në ditën e parë. Pa dyshim që është më denjë për të falur namaz në të. Aty ka njerëz që duan të pastrohen, Allahu i do ato që pastrohen. Thabit ibn Dahaku u tregon, një burr ishte zotuar se të therrte një deve në vendin e quajtur Buvaneh. Pejgamberi paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, pyeti: "A ka pasur ndonjë idhull atje që adhurohej në kohën e ignorancës?" Të panjishmi të përgjigjen: "Jo." Ai vazhdoi: "A festohej atje ndonjë nga festat e tyre?" I tha: "Jo." Atë profeti paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, i tha: "Çoj në vend zotimin tënd. Nuk zbatohet zotimi që bie në kundërshtim me Allahun e lartësuar e as për gjëra që njeriu nuk i zotëron." Hadithin e ka sjell Ebu Dauti, senedi i tij është sipas kushtit të Buhariut dhe të Muslimit. Çështjet e temës. Komenti i fjalës Allahut, ti në xhami kur mos fal namaz. Gjunahat mund të lënë ndikim në tokë, po kështu dhe ibadetet, adhurimet. Për çështjet e paqarta, u referohemi atyre të qarta, që të shmangim kështu paqartësit. Kërkimi i hollësive qartësuese nga ana e myftijot, kur është nevojshme. Të caktosh një vend për të përmbushur një zotim, nuk ka ndonjë të keqe, gjithmonë nëse nuk ka faktor pengues. Pengesë për zbatimin e zotimit është edhe kur në atë vend ka pasur një idhull dhe sikur tashmë të jetë hequr. Gjithashtu, pengesë për përmbushjen e zotimit është edhe kur në atë vend është festuar dikur ndonjë ditë pagane dhe sikur ajo të mos festohet më atje. Nuk lejo të zbatosh zotimin në një vend të tillë, sepse ai konsiderohet zotim në kundërshtim me ligjin e Allahut të lartësuar. Kujdesi që duhet treguar ndaj përgjegjësimit me idhujtarët në festat të tyre dhe nëse këtë nuk e ke për qëllim. Nuk lejo të përmbushet zotimi që bie në kundërshtim me ligjin e Allahut të lartësuar. Nuk lejohet të përmbushet zotimi për diçka që nuk e zotëron.